Presidenti i konferencës si peshvgnore shqiptare Imzot Angelo Masafra, në mesazhin e tij tradicional të Pashkëve, i bëri apel përfaqësuesve të politikës që të kujdesen më shumë për nevojat reale të më të varfërve në vendin tonë që po njeh vetëmbritje. Dëshiroj të drejtohem në mënyrë të veçantë atyre që kanë përgjegjësinë politike në vendit, të vendit, në çfarë do niveli, duke i ftuar që të kuptojnë dhe të kujdesen për nevojat reale të më të varfërve, një kategori gjithë një në rritje. Të dashur miq, të zgjedhur prej popullit për të kujdesuar për të mirën e përbashkët, prej zemrës, po ju drejtohem më thirrjen që të bëni çka është mundur për të garantuar të drejtën për punë, krijimin e shanseve të reja për punësimin, për që tu lejojnë të gjithëve të kenë një vend dinjitos në shoqëri. Shëmpalli, ungjillëzuesi pari kësaj toke, na thotë se nëse jemi ngjallur bashkë me Krishtin, duhet të kërkojmë gjëra që janë lartë dhe jo këto mbi tokë, por edhe na nxitë që të marrim mbi vete peshat e njëri tjetrit me shpirt të bashkëndarjeje. Të dashur vëllezër e motra, urimi im për këto Pashkë të shenjta, pra është që askush të mos e bëj të kotë në gjallën e Krishtit, por të bëj që ajo të shkëlqej në jetën dhe në veprat e besimtarve të ti. Gjaturimit të besimtarve të Krishter, Arqipeshkvi Masafra undal edhe në dy momentet më të rëndësishme për kombin shqiptar, atë të shenjtërimit të Nën Terezës dhe kanonizmin e martirëve të fes. Shikoni, se sa ngjarje hyri, Zoti është duke nxitur për popullin ton në këtë vit të mëshirë të vërtet. Na garantohet falja, na jepet mundësia për të rifilluar vaprimin, por jo vetëm, por si bashkësi. Së fundi, është duke na lejuar të shofim të lartësuar në nderet e altareve në nën ton të dashur Teresa dhe të shpallur të lumë martirët tanë. Ja, martirët tanë janë pikërisht shembulli më shpresës i asaj që secili prej nesh mund të marrë pjesë në mundimet e Krishtit që pastaj të marrë pjesë edhe në lavdinë e tij. Ndoshta nuk na kërkohet të vendesim të qelluar nga një plumbë si ata, po sigurisht na kërkohet të vendesim për nga egoizmi ynë që na bë të mbyllemi në vetë veten për t'ju hapur dhurimit të vetë vetes në përmjet të veprave të mëshirshme. Gjatë ditës së shtunë, besimtarët e Krishterë në katedralen e Shënshtjefnit bënë edhe bekimin e ushqimeve, të cilat konsumohen mëngjesin e së dielës së Pashkëve.